Miq të dashur, por e ka ndarë opinionin publik, kush kishte të drejtë ajo që pam, por mbi gjitha ne nuk do merremi me aspektet intime të çiftit, do duhet të kuptojmë në fakt në aspektin e kronikës. E para njëherë, të nisim nga provat, sigurisht do të diskutojmë me kolegen ton Blona Sari, kolegen e kronikës, mirëmëngjes Blona, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Do të kemi edhe një panel interesant ftuarish, por duhet të kuptojmë ca gjëra. Ajo që dim me siguri deri në këtë moment dhe duhet të thënë, është fakti që jemi të qartë dhe të ndërgjeshëm që videon e ka xhiruar Leka. Po. E dilema e publikut është a e ka publikuar Leka apo ka dalë nga komisariati i policisë ku ai e ka dorëzuar? Atëherë, ngjarja është regjistruar në fakt rreth orës 15:20 pasdites së 5 marsit. Okay. Atëherë kur ka qenë dhe data për që princ Leka të takohet me vajzën e tij 3 vjeçare, pasi në fakt po, kanë një marrëveshje, ndosë në fakt nuk ende janë të divorcuar ligjërisht, janë në proces. Janë në proces divorci. Dhe prej disa kohësh princ Leka ka zgjedhur që të ikin nga pallati mbretëror, pra nga rezidenca mbretërore, dhe shkonte vetëm nga shtëpia, se këto terma pallat mbretëror në Republikën. Po, dhe shkonte vetëm për të takuar vajzën e tij. Ndërkohë që sipas deklaratës, ai ka pretenduar që ka shkuar dhe në fakt aty është përballur me gjyshin e vajzës për Gjergj Zaharian, i cili e ka dhunuar. Po, e ka dhunuar. I ka gjuajtur me shkelma këmbëve. Po. Se një plak 70 e ca vjeç aq mund të arrijë deri te këmbët e një djali 32 metra. Ndërkohë, nga ana tjetër, në fakt Flavia, ajo që është vënë nga institucionet të paktën policore, ka qenë vështirësia për dhënien e deklaratës së Gjergj Zaharias dhe Elias. Ndërkohë që ajo e princ Lekës doli lehtësisht. Doli pa ndonjë, le të themi, përpjekje shumë të madhe. Ndërkohë që videoa duket që është hetëruar nga vet princ Leka dhe pra, një sekond. Po thua, ndërkohë të mirëpresim dhe të ftuarit e tjerë që të bëjnë pjesë e diskutimit. Alban Duraj e ka kaluar kohën shpesh me ndërmjetësi me Albani, po nuk e dim nëse do ndërmjetësoj dot këtë lloj divorci dhe Artjon Bakaj është pjesë e këtij brezi të ri të personazheve, influencer është termi. Edhe pse do na duhet pak kotja për kthejm shikuesve tan Artjon çfarë do thot influencer, por mirë se erdhe në panel edhe ti. Mirëmëngjes. Çështja është, vazhdoj me kolegin Blona Sari. Pra, nga këto që the, a nuk kuptove pak që ta bëjmë pak më thjesht pikërisht për ata që po ndiqim. Që ka pasur një plan të paramenduar ndoshta apo atjere, të stimuluar nga princi atjere, për të degraduar dhe denigruar nënën e fëmijës tij në publik? Patjetër. Dhe sigurisht në sytë e gjykatës? Patjetër. Edhe kur e pa që e gjitha ju kthye në bumerang, pra le ta themi ju kthye. Kur i tha gjithë Shqipëria që e çu legend që filmovi nënën e fëmijës, e ke fjalën. Ai moment, po, ai ish moment. Ethan pak më shtu, u tërhoq. Videoja, të ndalojmë pak te videoja. Sipas një postimi nga Pallati Mbretëror, pretendohet që ato materiale janë dërguar vetëm policisë. Ndërkohë që ato materiale i ka pasur edhe avokati i tij. Dhe nuk di të them me saktësi se kush ka, nga kush ka dalë parë video, po ka dalë nga të dy anët, edhe nga institucionet e policisë, posa do të them eksaktësisht në komisariatin i cili do mor me këtë ngjarje, që është komisariati numër 1 në kryeqytet. Një komisariat problematik, do ta themi. Po, sepse shpeshherë jemi përballur me të tjera ngjarje, edhe nga ana e avokatit të tij tek miqtë apo tek disa portale apo disa media që mund të ketë dashamirëse. Po, dashamirëse. Ndërkohë që nga ana tjetër, edhe Elia ka pasur vetëm një reagim shumë të shkurtër, në të cilën është shprehur se e gjithë ngjarja ka ardhur, le ta themim pra më të shqipëruar, e gjithë ngjarja ka ardhur pra pamjet që ne shohim, pra reagimi i ashpër i Elias, ka ardhur si pasojë e një situate të mëparshme. Pra ai, domethënë, ta themi shqip. Ai ka shkuar, i ka provokuar, i ka goditur dhe pasi i ka nxehur mirë ka ndër celularin dhe jashtë çfarë po bën. Po, kjo është dinamika? Videot e para, pra ne kemi vetëm momentin kur Elia, po, ne kemi vetëm videot e fundit kur Elia reagon ashpër. Nuk i kemi videot e para në momentin që ka shkuar princ Leka, ka takuar gjyshin e vajzës, i cili në fakt në të gjitha videot që ne disponojmë, që kemi siguruar, është vetëm për t'i ndarë pra çiftin, ndonse në fakt ka një reagim të ashpër nga të dyja palët. Ndërkohë që prezente e gjithë kësaj situate, të paktën në shumicën e gjithë konfliktit ka qenë vajza e tyre, tre vjeçare. Po, për cilën edhe Elia ka deklaruar se patjetër që do të qëndrojë në kujdestarinë e saj, por e gjithë kjo luftë bëhet për ndarjen e pasurisë. Pra ka ardhur momenti ndarjes së pasurisë. Ai po e bën gjithë këtë që të nxjerrë gruaja shtëpia.
Tani, sipas një vendimi të gjykatës, Elja duhet ta lërë banesën sepse ajo është në pronësi të familjes së Prince Lekës. Okay. Dhe në informacionet që un kam, vetëm para pak kohësh Prince Leka i ka blerë një apartament të kushtueshëm, le të themi. Elias, që ajo të vazhdoj jetën e saj me vajzën. Por kjo e fundit si duket ka kundërshtuar. Ka pasur aludime në fakt edhe për kujdestarinë e vajzës. Pa. Nuk e di nëse Elia e mban momentalisht vajzën, por pas divorcit, pasi të përfundojnë procedurat e divorcit, u aludua se mund të ishte edhe kjo një nga arsyet e këtij konflikti. E vërtet, vajza në fakt qëndron që prej të paktën 6 muaj që atë çifti janë në proces divorci, vajza ka qëndruar me nënën e saj, është një drejtë ligjore e cila i përket, sepse vajza nuk është ende në moshën që duhet të zgjidhë me këprin duhet të jetojë. Kështu që deri në moshën e caktuar patjetër do të jetojë me Elian, pra me nënën e saj, dhe në fakt Elia këtë ka pretenduar. Pra nga ana e Elias kemi vetëm kujdesarinë e vajzës, ndërkohë nga ana tjetër Prince Leka është kujdesur, pretendon për pasurinë, që ajo të mos patjetër që pasuria do të ketë një ndarje sepse ata janë një çift prej më shumë se 10 vitesh. Në fakt këtu më kujtohen kontratat paramartesore, Flavio. Por, nuk e di nëse në rastin konkret ka një të tillë. Jo, nuk ka një kontrat paramartesore, sepse çifti ka një lidhje të dashurie prej më shumë se 10 vitesh dhe nuk diskutoi që të vinte deri në këtë pikë derisa në banesë u fut edhe fotografia, e cila doli në skenë pas. Mos të futemi direkt te fotografia se kemi edhe siglin e re të Piranjave ku është përfshirë fotografia në fakt që është personi. Sigurisht Prince Leka mund të kishte fisnik. Se shumë ca njerëz që na tregojnë ne fshatarëve të zakonshëm të këtij vendi se sa fisnik është Prince Leka. Po të ishte shumë fisnik, nuk do të kishte nxjerr marrëdhënien e re pa mbaruar divorcin me nënën e fëmijëve, kështu që mos të merremi këtë. Alban Duraj, një pyetje naive në fillim dhe konkrete më pas. Ka një shans për pajtim? Çifti princëror? Patjetër, shanse gjithmonë në një çift apo në një marrëdhënie thjesht e acaruar apo një marrëdhënie rastin konkret ku ka degraduar psikologjike dhe dhunike midis dy partnerëve, ka gjithmonë le të themi Alban, çfarë po ndodh? Apo vend për zgjidhje e konfliktit me marrëveshje përpara një ndërmjetësuesi apo qoftë edhe një noteri publik. Por përpara se të shkojmë tek zgjidhja me marrëveshje, më lejoni që të shpreh le të themi opinionin tim, ai sa kam parë në këtë video, është e vërtetë që marrëdhënia mund të ketë qenë acaruar. Por së pari, këto video janë depozituar pranë komisariatit numër 1 dhe nuk e mendoj që nga njëra anë Prince Leka të ketë depozituar kallëzimin dhe këto video pranë këtij komisariati dhe nga ana tjetër të ketë shfaqur këto video. Se duket nonsens, nuk e di çfarë interesi do kishte që këto të shfaqte në publik, duke qenë se edhe ai vetë më dëgjoni? Po sigurisht. Duke qenë se edhe ai vet është një personazh publik dhe zakonisht nga përvoja ime, qoftë si avokat, qoftë si ndërmjetës, personazhet të cilat janë personazhe publike, mundohen që këto raste t'i bëjnë sa më private, në mënyrë që mos kenë le të themi reagim nga opinioni publik, qoftë edhe për imazhin e tyre. E në këtë kuptim, mendoj që përgjegjës është komisariati numër 1, jo, ashtu si kurse në shumë raste, kemi pasur edhe rrjedhje të informacionit, e vërtetë pra mos gaboj në vitin 2005, nuk është se nxori vetëm policia, kemi pasur, nuk mund të përngjeshim vetëm aty. Në vitin 2005 kemi pasur rrjedhje e një video nga një operacion i quajtur Kompas, nga Prokuroria e Krimeve të Rënda të asaj kohe, dhe një personazh publik i cili i solli një pasoj shumë të rënd nga ana psikologjike dhe përjetoi shumë keq. E kështu në këtë kuptim personat publik përgjegjës policor të cilët kanë marrë në administrim këtë video duhet të mbajnë përgjegjësi administrative dhe përgjegjësi penale. Nuk mund të vazhdohet më. Çështja është, dëgjoj, më që e hapet të them, zoti Duraj. Zoti Duraj, e kam pak të vështirë të mendoj se këto hedhin gjyq Prince Leka për një video që e ka bërë vetë,
dhe që e ka shpërndar dhe avokati i tij paktën këtë dim në mënyrë të faktuar edhe në cat tjerë, nuk e dim si e ka bërë xhirën ajo video, po e vërtet është keni ju. Po të ishan avokati i Prince Lekës, unë nuk do ta shpërndaja këtë video. Ja që nuk ishit dhe ai që kishte e dim që paktën kështu pretendohet nga disa koleg që e kanë marrë nga ai. Thjesht ai videon e ka mbajtur si provë, sepse ndodh shpeshherë që meshkujt qoftë edhe me një kallëzim penal. Po, ja han keq nga gjykata. Pa pas video, pa pasur në shenja akmarrje. Emrat kanë marrë, le të themi, në shenja akmarrje, kanë marrë urdhër mbrojtje. Gjithashtu e ka marrë bashortin e tyre, e ka marrë në si penale dhe kemi shumë të një cilat realisht nuk e kanë kryer veprën penale. Absolutisht, dakord me ju, edhe meshkët janë shpesh e viktima të deklaratave në për gjykata. Ja, në përshëtë mësia që të kemë në mbrojtje edhe femra, edhe meshkuj. Absolutisht, dhe biles, ka pasur edhe nga ato raste kur ka mbrojtur meshkuj dhe më ka ardhur bashortja dhe më ka thënë që unë e bëra thjesht për ta trëmbur, por nuk e dia që do ta merrin në burg, sepse kam dëgjuar në televizor që ne duhet ta denoncojmë çdo mosmarrveshje, çdo le të themi konflikt që ne kemi. Episod, dhe kur ka shkuar që ka marrë denoncimin, aty policia ka mbushur si ka dashur qefi atë kallëzimin penal. Kështu që ne kemi një le të themi kemi edhe vetë një informim. Se një princip, po është edhe principata për dhe jam qeni. E kam qartë, Çështja është që një sekondë më leu në pak kohë zoti Duraj, çështja të kaloj te Artioni. Artion, do të bëj një pyetje jo korrekte në fakt. Çështja është sipas teje, me që rrjetet sociale i ke kështu majgishtave. Publiku është me Elian, është me Lekën, është me Sehirin. Gjendemi përballë një fakti në të cilët të dy palët kanë bërë kallëzime të kundërta në polici. Domethënë, dhe sipas policisë kanë marrë të drejtë dy. Ata kanë disa të përbashkëta, po gjendemi përballë një fakti dhe sipas meje personalisht të parë sot të rjeti, të trenë, është që edhe babai. Situata ka qenë prej kohësh në tension, ndoshta gjërat kanë filluar që nga ndarja, por me shkuarjen në shtëpi të Prinz Leka dhe gjendjen aty të Vjerit me vajzën e tij, aty mendoj se ka qenë sepse shiko, po ta dëgjosh me kujdes nga deklaratat e dhëna. Ka thuhet që Prinz Leka kanë tentuar të shkojë një herë më para kësaj here, domethënë brenda ditës së djeshme ka shkuar para dite dhe është refuzuar që të futet dhe këshilluar nga njerëz duke thënë të kthehet pak më vonë pas së situata. Po, kështu kanë qenë deklaratat, flasin gjithmonë për rrjetet sociale. Okej, u flas për deklaratën e policisë. Gjendja nuk është fort e qenë në fund. Policia nuk mendon kështu, Artion. Jo, nuk mendon, po deklaron ndryshe. Pra, deklaratat e policisë, deklaratat policore janë komplet ndryshe, jam shumë dakord me ty. Tani ne duhet të përdorim dhe të marrim në bazë të gjitha deklaratat e dhëna dhe nga persona të tjerë. Nuk mund të bazojmë thjesht çfarë deklaron policia. Pra, atë punë policia nuk kishte pse nxjerrte fare videon. Videoja është bërë virale dhe mendoj se edhe planifikimi për përgjigjes kryesor. Përgjigjes kryesor. Po, përgjigjes kryesor. Por, në anë tjetër, nuk dua dhe të bëj avokatin e djallit duke nxjerr edhe Prinz Lekën 100% të paca nga kjo gjë, pasi nuk mendoj se mund t'i ndjerë i dhunuar dhe i rrezikuar nga vjerri i tij. I vetmi gjë që më shqetëson është momenti kur vjerri zbret nga shkallët me atë bastonin e drurit, mos gapoj çfarë ishte, nuk e di që kishte në dorë. E që ardhe Artion, po, ndërkohë, Blona, ka pasur konflikte të tjera, debate të tjera me shiftit me Aesa, ti ke edhe djeni, duke pasur parasysh që u bë publike fillimisht që nga data 15 janar më sakt, kur Elia vet foli për një divorc, për një ndarje me shiftit, por me herët ka qenë edhe publik fakti që Princi Leka po shoqërohej me dikë tjetër. Mos ndoshta ka nisur që nga ai moment këto konflikte dhe në djenin tënde ka pasur të tjera përpara se të agravonte situata deri në këtë fazë. Ndoshta në fakt ata janë ende në proces divorci dhe po japin fund martesës së tyre, të paktën nga deklaratat e të dyve kanë deklaruar se muajt apo vitet e fundit martesa e tyre nuk ishte më funksionale. Çka do të thotë që çifti thjesht nuk e kishte bërë publike, por vazhdonin secili jetën e tyre ose takoheshin vetëm për hir të vajzës. Tani, sa i përket çështjes së divorcit, divorci është hapur për të paktën 6 apo afro 7 muajsh dhe e gjithë komunikimi me çiftin është vështirësuar në moment momentin që Prinz Leka pa mbyllur një marrëdhënie, ka nisur një tjetër dhe për këtë në fakt nuk është kujdesur që ta mbajë të fshehtë. Është parë në pa aeroporte, në për kafe, në për vende udhëtime, edhe foto në të cilat edhe i ka
Në një mënyrë dhe konfirmoi vetë. Po, e ka konfirmuar në një far forme marrëdhënien e tij të re. Çka ka sjell edhe një vështirësim një mes komunikimit të çiftit. Sa i përket banesës së tij, çifti vet princi shkonte aty në ditët e caktuara për të takuar vajzën e tij. Nuk ka se si të kthehet mbrapsht, nuk ka se si mos lejohet për të futur brenda sepse ajo është banesa e familjes së tij. Në tani Oborin Mbretëror, po i referohem këtu edhe në kuadër të komunikatës së policisë, po, ka një administrator i cili kujdeset për personat që futen, vizitojnë familjen mbretërore, oraret, apo kush është në shtëpi, kush mund t'i presë dhe kush jo. Në momentin që princi është futur, në fakt është njoftuar nga ana e punonjësve të banesës se një dollap që ka qenë me sendet e tij është boshatisur. Nuk e di mende nëse e ka bërë Elia, nëse e ka bërë punonjësit, apo nëse ka qenë një arsye tjetër, po kjo ka qenë fillimisht arsyeja që ai ka shkuar në banesë, më pas rastësisht është takuar me vajzën që shoqërohet nga gjyshi i saj. Tani, është pretenduar në fakt nga ana efektive të policisë që mund të kishte një deklaratë apo një pyetësor shumë të thjeshtë për vajzën në pranit të psikologut, por kjo nuk është pranuar, sepse vajza është shumë e vogël, është vetëm 3 vjeçe. Dhe nga ana tjetër, janë marrë parasysh të tre deklaratat, ndërkohë që Princeka është paraqitur edhe te Nën Tereza për të marrë ndihmë mjekësore, sepse pretendonte që ishte shumë i lënduar. Ndjes për reagimin, po. Ba e vetën, tregu profesionale. Nuk ishte asë në atë pjesën në klukëm regjia, atë pjesën në regjia ku a i a bën au, au, au. Klukëm, se është... Gjyshi vetë, ka ardhë me ushtri, i ati vetë, dhe shmori pushtetin Shqipëri dhe këtë bën au, au, kërë prej gruja me dorë, po i ikë. Mirë, se të vazhdojmë më tej. Do të vazhdojmë më tej. Eci me çështje fisnike. Në aspektin ligjor, zoti Duraj, si mund të vijojë kjo çështje në gjykimin tuaj? Çfarë ndodh tani? Atëherë besoj që Princ Leka vjen nga një tjetër kulturë, ndryshe nga kultura jonë këtu në Shqipëri. Ajo që tregon dje në fakt nuk është se tregonte që vjen nga një tjetër kulturë. Princ nuk të bën statusi, të bën sjellja, të bën sjellja. Dhe me sjellje dje tregon që nuk është fare princ, me thënë të drejtën. Me sjelljen që ka bërë, me videon që ka deklaruar, sepse fillimisht videoja ka dalë me lejimin e tij. Nga njerëzit e tij të afërt, se pastaj e pa që u kthye në bumerang dhe vajti i drejtua policisë, i tha që ju mi keni nxjerr videot, okay, nuk është se nga policia nuk kret informacion, por ky rasti Princ Leka e pa që u kthye në bumerang dhe ju kthye komisariat numër 1 se gjasë nga kishin nxjerr vetëm ata. Duhet të prisnin që një princ të nxjerri koburin aty dhe të godasi ish bashkëshorten dhe atë vjerin e vet. Jo, e thash në Shqipëri kjo është shumë e shpeshtë. Se me këtë logjik, ai patjetër ka qenë i agresuar, nuk ka reaguar dhe shumë mirë ka bërë që nuk ka reaguar sepse besoi. A mos të ekzistojë një sekond duraj, të lutem, një pyetje. Çfarë na bën ne të besojmë që Princ Leka nuk e ka goditur vërtet vjerin e tij? Nuk e ka provokuar dhe bashkëshorten dhe pasi i ka nxehur mirë ka ndezë celularin edhe ka siguruar provat që i nevojitën. Çfarë na bën ta besojmë që s'ka ndodhur ky skenar? Shiko. Vetë reagimi i qofti ish bashkëshortes edhe i vjerit vet ishte shumë agresiv dhe pse edhe ai nuk po bënte asgjë në momentin që ai zënoje me grunën po të shumuar. Ai s'kam pau në grupë mërzitur që mos jetë aq agresive. Çdo grua e mërzitur, veçanërisht në derë të divorcit, është e revoltuar. Ne këtu diskutim, ne këtu na duket shumë, por ne kemi me qindra njerëz në burgje, që thjesht ka vajtur gruaja atje pse ka pasur një debat me bashortin dhe i kemi mbështetur në burg. Dhe familje që kanë zgjidhur divorcin. Ai tani në shtëpinë e vet do shkonte do merrte rrobat apo do takonte gocën sepse normalisht për deri sa ne nuk kemi një vendim gjykate që lejon kujdesarinë e fëmijës, ai shumë mirë është treguar, shumë njerëzor i ka lënë asaj vilën, i ka lënë banesën. Sepse i ka mundësi. Çfarë do bënte u burr do virte nonë kalamojve në rrugë tani edhe kjo është. I ka mundësi financiare dhe shumë mirë ka bërë. Tani ka shkuar, ka takuar gocën e vet, pse nuk duhet ta takojë ai gocën? Patjetër. Një gjë do të shtoja. Në ekspertizën mjekologjore, të lutem avokat. Në ekspertizën mjekologjore nuk mund të flasim tani për burra të pafajshëm që nuk bëjnë asnjëherë asnjë gjë, të lutem shumë. Në ekspertizën mjekologjore Elia Zaharia ka dalë me dy shenja në krah, të nxira, që është rrequr nga Princ Leka. Do të dalë kuar ti të nxirë burrin nga burgu si do ta nxirë. Okej. Do dënohesh ti për kallëzim të re, mi them,
edhe të dali buri, do të thuar që e kam gjinë. Tani të qëndroj te rasti konkret, nuk mund të flasim tani për situata të ndryshme. Elia Zaharia, ku ka shkuar në komisariat dhe ka bërë denoncimin, në momentin që ti shkon dhe pretendon që dikush të ka provokuar, të ka prekur edhe, domethënë fizikisht, tani me policinë në telefon, nuk e fare. Një sekondë, zotri. Elia Zaharia ka dalë me dy shenja në krah, një këtu edhe një këtu, të nxira. Po, e ka nxirë ekspertiza që është tërhequr nga princi. Të lutem, tani nuk mund të flasim për gratë që shkojnë edhe gjasme bëjnë denoncime kot në polici, sepse akoma vazhdojnë gratë janë të dhunuara dhe nuk shkojnë të denoncojnë sepse ende i vret setra edhe opinioni publik. Shqyrë që shkojnë dhe denoncojnë rastet në të cilat dhunohen. Ai, një sekond. Çështja është kemi dhe kush kemi dhe kush shkojnë në komisariat i pari, që s'ka shkuar Elia. Po, sepse, po, ai ka shkuar, ai ka shkuar në komisariat i pari për të kërkuar një urdhër mbrojtje, më pas ka shkuar shumë pak minuta më vonë, ka shkuar edhe Elia sipas me babain, dhe pasi mbaroi denoncimin, princ Leka na u paraqit edhe në spital, sepse kishte plak shumë të rënda, plak të rënda, lëndime domethënë. Ndërkohë që Elia ka dalë e nxirr dhe nga ekspertiza, tashmë fakte, nuk është se dim që e ka prek princ Lega të ishin të freskë, ka ne provë. Po tani, ajo ka pretend, tani ato do të jetohen, pa tjetër. Ekspertiza e ka provuar. Ti jemi të ndeshëm me gjitha palët. Ti jemi të ndeshëm. Me gjitha të, Bljona. Po një informacionun që ka edhe raset të tila, kur femra vetë 100% ka kënë vetë. Tani, mirë, po kalojmë edhe në hamëndësi më, mund të jetë edhe ajo. Tani, ti po nuk jetë edhe për e rështë, po për e rështë, Prince Lekën, po nuk është atë aqë pa fashëm, sa po ta po e bërë. Nuk jemi tamam në Netflix, apo ka. Pa diskutim nuk për e rështë, nuk shkojmë ka shërë, se nuk besoj se mund të imaginata nuk është momenti, po që fenua imaginatën të të. Ai nuk bëri asgjë aty. Ai shkoi në familjen e vet. Po sepse provokoi situatën më zotri, provokoi situatën më herët. Je sigurt për këtë? Po patjetër, ka video të, domethënë, do dilte me sa duhet. Ka deklarata se nuk mund të bënte gjë sepse në një dorë kishte video dhe në një dorë shtytë Elian. Çfarë mund të bënte ai në atë moment që thotë nuk bëri asgjë? Në telefonin ajo pse nuk të vazhdonte normalisht. Një sekondë duraj se dëgjuam një detaj interesant këtu. Edhe Artion më ndihej që po të lej pas dorë Artion, po ajo ishte shumë i nxehtë ky gjaku jon jo blu. Një sekondë duraj, një sekondë që të të ndihmoj edhe ty. Duraj, të lutem të të ndihmoj edhe ty. Regjia ndihmoi Durajin që ta ndihmoi. Çështja është, Blona, çfarë provash konkrete ka policia dhe ne për çfarë ka ndodhur para fillimit të asaj video? Atëherë, fillimisht pra nga është... momenti që u trondit ky që na u zbërthye dollapi. Okej. Okay. Kështu është. Okay. Yes. Atëherë, fillimisht është deklarata e punojësve të rezidencës mbretërore, duke qenë se ju referuam, kështu që në fillim të banesës në cilën Princ Leka, i cili ka treguar që e ka lënë në banesë ish bashkëshorten e tij, ndërkohë që do të jetë deklarata e punojësve të tjerë të banesës. Do se banesa është pa tjetër e familjes Leka. Okay. Atëherë, nëse do të jetë e detyrueshme... Ajo pamja aty është Gjergj Zaria me një hundor. Nuk e di ma është bua, është bastuni i ti për të jetër? Është një... Cop dru. Po, okay. Jo, është një nga të zbukurimet e shpisë, se sa një s'po më vjen. Po që në rrasë të statuj, jo, bjek statuj. Statuj, po, njështë statuj. Por që kërën shumë funksione, por nuk ka kryer në këtë rrasë, nuk ka kryer. Ku i themi ne? Okay. Mund të jetë statuj kur e lësë si për bufes, kur e mban dorë për t'i gjyë tjetër që e t'hu. Okay, tani. Po, tani, nëse do t'jetë e nevojshme që të përcaktohet nëse Princ Leka, se nuk e di se si mund t'i themi edhe Princ Leka tani me gjithë debate, po nëse do t'jetë e Zogu, nevojshme... Zogu, mund t'a frasim në mbiemër, Zogu. Po, Blonë. Zogu pedonale. Nëse nëse do të jetë e nevojshme, do të merret dhe dëshmia e vajzës ose do të mund të pyetet për të, sepse vajza ka qenë që në momentin e parë a është e pranueshme kjo blonë? Nuk është e pranueshme, por në panin e psikologëve është ka ndodhur edhe më herët që ka logopedit që ta mësoj për të folur se 3 vjet apo 3 vjeç flasim. Kjo do të ishte masa e fundit, kjo do të ishte masa e fundit tash edhe një herë. Por patjetër do të jetë deklarata e punojësve të tjerë, duke qenë se princi ka shkuar i pari për të dhënë deklaratën e tij. Kjo nuk ka rëndësi, domethënë kjo nuk përcakton se deklarata e tij do të merret më shumë parasysh, sepse tash ekspertiza mjekoligjore ka nxjerr Elian, e cila ka dy shenja në krah, e cila ka pretenduar se e ka shkaktuar ish bashorti i saj. Në të
cilin i referohet, nëse do ta shohim videon, i referohet me fjalën ti më ke prekur babain. Pra, kemi një video, është që kemi një shkak pasoj, pra ka qenë provokimi i prins Lekës në fillim, i cili nga informacionet që kam, të paktën nga deklarata e Elias dhe babait të saj, e ka shtyr fillimisht se ka qenë ai provokues i incidentit. Dhe kjo është të bashkëta e dy deklaratave, dhe të Elias e të Gjergjit. Një sekond, ta gjym njeriu që selam të flasi kurr. Artioni. Po, pak, unë mendoj se dyshoj shumë tek shenjat që Elia mund të ketë në trup, mund të jenë tani do të marrim në fundit fare, hipotezat janë gjithan lojë, por mendoj se mund të jenë vetë vetë shkaktuar nga ajo pasi një person që vjen me një plan. Kjo është akuzë e rëndë, Artion. Për të nxitur, po pra, po mund të jetë rëndë. Mund ta bësh këtë akuzë pa pasur fakt. Një sekond, të goditura vetë, marrim logjikën, sepse në moment një person e merr planin. Gjose televizioni është ndryshe nga rrjetet sociale, duhet i thosh gjërat me lloj përgjegjësie. Nëse thua që Elia i ka vetë shkaktuar, na jep një arsyetim të besueshëm ose një arsyetim të besueshëm. Po, në momentin e reagimit, planifikon si reagon ajo në momentin e reagimit. O avokat, po unë nuk ndërpreva, më mirë është më djosh. E kam një shpjegim edhe për këtë. Në moment që një person planifikon, siç e kemi thënë deri tani, që do bënte këtë video dhe këtë gatim ndaj vjerit, nuk mendoj se mund të shkoj të shkaktoj shenja, sepse këtë video ai do ta përdori material për të mbrojtur dhe për të justifikuar gjithçka. Që do thotë, nuk mund ta godasësh dikë aty dhe ti thua shift, un kam video në momentin ajo më shtyn dhe më nxjerr nga pallati. Kjo nuk është një nuk ka logjik për mua. Po avokat. Po, dhe në vim të diskutimit që po bën Artioni, nëse ai do nisej posaçërisht për të bërë video, ai sikisht sepse të nxishte telefonin, që nxorën në mënyrë rastësore dhe aty u duk. Por ai mund të shkonte fare ka kamera të cilat ju i dini shumë mirë, mund t'i që i përdorni edhe tek emisioni investigativ që ka Piranha, që nuk duken fare. Shkonte fare mirë aty edhe e montonte më vonë atë, nëse ai duhet të bëhet keq. Unë mendoj se ka qenë diçka momentale, pra ti ka qenë situata. Iniciatori i këtij konflikti, kështu që ndoshta nuk do t'i leverdisë. Sko, ajo është po vëre unë është edhe avokati edhe Artioni duket sikur kanë tendencë mbrojtëse për princin Leka. Do të jemi jo, nuk kemi tendencë mbrojtje, por me një kamë trupi, si është kjo Tirana. Avokat, një sekond, një sekond, një sekond të dy, një sekond të dy. Një gjë. Nëse do ishit në sherr me gruan tuaj, në nënën e Kalamajve, Alban dhe Artion, do e filmonit? Albani i parë, Artioni i dytë. Meshkujt. Meshkujt. Mos më fol për rim, mos më fol për rastet, mos fol për klientët. Alban Duraj, dora vet. Ka frikë. Alban mu përgjigj personalisht. Do e bëje filmimin apo jo? Faleminderit për heshtjen. Artion. Jo, nuk do bëja filmimin. Na okay. Tani vetëm një gjë kam unë. Duke qenë se të dy personat pretenduan që Elia mund ta ketë bërë atë shenjë vet. A mund të bëhet shenja vet kështu? Është atë mërë. Edhe kështu. Tashi mos të bë. Ekspertiza e ka deklaruar që është një dorë tjetër. Nuk e di, tani kjo është. Dëgjoni gjë pak. Dëgjoni gjë pak. Dëma Maleoni. Ky është frenim. Një sekond. Ky është frenim imagjinate dhe nuk është ky momenti për të shfrenuar imagjinatën sepse Elia duket që është një gjendje pak të vështirë, duke qenë se po kalon një divorc, ish bashkëshorti i saj me cilën ka dhe një fëmijë, ka deklaruar dhe ka konfirmuar një marrëdhënie tjetër, me cilën ajo vetë ka futur në shtëpi vajzën për cilën bëhet fjalë dhe nuk mund të dot, nuk mund, sepse nuk ka qenë Elia që ka për video, ka qenë Prinz Leka. Jam shumë dakord. Nuk ka qenë Elia e cila ka provokuar situatën. Një sekond, edhe një pyetje të fundit, edhe një pyetje të fundit. Besoj për mua këtë. Edhe një pyetje të fundit për të tre. Se duhet jemi super të ndershëm me publiku dhe me faktet. Po. Elia ka qetëron ditur. Unë në qëndrimin tim e kam bërë të qartë që jam absolutisht jo dakord për xhirimin e nënës fëmijës. Por në moment të fundit, në sekuencat e fundit videos, kur ajo thot që ke gënyer popullin shqiptar për diplomat. A është ai një moment aktrimi se çi plasi Elias në atë moment për popullin shqiptar dhe për diplomat falso apo që ka qenë princi në Akademinë Londër këtë e dim nga fakte të tjera. Pra, a ka qenë ai moment aktrimi dhe ndërgjegjësimi për ta dëmtuar dhe ajo princin apo një moment? Ose pse? Akmarrje? Një sekond, e fillojmë nga Albani, pa pas Artioni dhe në fund Leona. Jam kurioze në fakt. Me këtë duat kuptoj që Elia, si shumica e bashkëshortëve, pra pa përjashtuar mashkullin dhe femrën, të cilët ka kaluar një periudhë caktuar martesore mirë keq, ka kaluar bashkë dhe ata në shenjë akmarrje, ndaj njëri tjetrit nxjerrin çdo gjë. Kjo edhe mund të jetë e vërtetë, ne nuk mund ta nuk unë nuk mund të dyshoj te kjo. Por
aty tregon edhe le të themi karakterin e asaj hakmarrës nga kjo ndarje. Pra ajo do ta agroposi sa më shumë legën ky qëllim i saj. Një sekond. Po duket sigurisht ka klient. Ky ta nuk e kam klient, po duket në fakt sigurisht ka klient. Po mund ta ketë shok, nuk e di, mund të jetë monarkist ai bani. Ka ndonjë gjatë agropun ajo kur ai vajti me telefonin dorë. Po jo, po nuk e di po. Një sekond ta dëgjojmë Albanin. Nuk përjashtoj dhe meshkujt të cilët bëjnë çdo gjë që nëna e fëmijëve kur zgjidhet një martesë të përjetojë vuajtje probleme. Ku diu mund nxjerrit të palara që mund të ketë ditur gjatë martesës, kjo është një diçka që ndodh për herë kur çiftet ndahen dhe shumica e bashortëve, e ish bashortëve në shenjë akmarse, domethënë nga kjo ndarje pse janë ndarje të tjera me radhë, nxjerrin të palarat, ka ndodhur nga ato që kanë bërë dekallëzime penale, qoftë edhe falsifikime, kemi pasur me qindra raste të tilla, kështu që unë nuk e përjashtoj, edhe ai mund mos sa ketë mbaruar akademi, ka shkuar atje ose tre vjet, ose mund të ketë shkuar më shumë vite, mos ka marrë diplomën. Kështu që po këtu tregon karakterin e Elias, që jo, tregon karakterin e princit të parë. Që kjo ta dëgjon. Kështu që me mënyrën se si reagon ajo, më shtyn më tepër që okay. E ka kryer të dhunë ndaj princ Lekës. E kuptoj. Po Blona. Jo, kemi Artionin, Artionin. Unë e shikoj këtë si një hakmarrje nga ana e Elias, më vjen keq që Blona ka shkruar aty të ajo. Si? Te ajo fraza popull ke gënjur popullin shqiptar për diplomat. Shtetin shqiptar. Po sepse mendoj se me kalimin e kohës ta do nxjerrin, ta do nxjerrin edhe shumë gjëra tjera të njëri tjetrit. Për më tepër, Elia në këtë radhë do mundohet që të hedhë balë mbi imazhin e princit. Imazhin apo jo? Kjo është vërteta? Imazhin e princit, se më besoni, populli thjesht e shikon atë princin si princin e katërt, ke parasysh? E mendon se ai të mbulojë. Ja hoqi vetë statusin vetes dje. Por, më ja hoqi vetë statusin. Dgjoj, unë Artion më lejo të bëj një batut. Ka shumë njerëz që e shohin vërtet si princ, po të bukur është eufemizëm i zgjatur. Princin e kaltër, jo marrëdhënien e bukur. Ah, okay. Atër, okay. Kjo quhet, domethënë shikojnë jetën e një çifti të tillë të mrekullueshme nga jashtë. Absolutisht. Unë doja të Leona të ishte pak më sinqert në fakt dhe të mos rendonte. Jo, jo. Artion se nuk e kemi akuzat nuk shengemi. Vllase, unë e kuptoj që vjen nga rrjetet sociale, po këtu nuk ka, nuk është kosaku, nuk mund të thosh. Jo, unë sinqert nga rrjetet sociale, mbase ti nuk je informuar mirë, nuk vi vetëm nga rrjetet sociale, jam edhe pjesë e televizionit gjithashtu. Po është shumë mirë, shumë mirë. Por kjo nuk ka problem. Me shakata nuk ka problem. Por në rast po shumë po thosh se vetë të rrezë mund. Tani, po Blona. Un dua ta filloj me morë një akuzë për pasinqert nga Artion. Një sekond. Princ të bën sjellja dhe jo posti. Dhe princ Leka dje tregoi se nuk është një princ. Të paktën me veprimin që bën që i vjen telefonin gruas dhe ish vajzës që ndau për një dekadë shtratin dhe shtëpinë dhe nënën e fëmijës së tij, e para dhe e dyta. I pari që ka hapur, le të themi këtë sagën e hakmarrjes mes ish çiftit, ka qenë princi i cili ndori telefonin dhe po shfaqsohej dhe po viktimizohej nga ish bashorta e tij me cilin deri dje ndaur banesën dhe nga ish vjerri i tij 74 vjeçar. Të lutem, ne nuk mund të flasim tani për princ Lekën si njëri i cili ra pre e gjithë sa gjë si një si viktim, sepse nuk është, është personi i parë i cili hodhi hapin për të dëmtuar ish bashortën e tij dhe për të mbrojtur nga një njeri i rrezikshëm me të cilin ka një vajzë 3 vjeç dhe ndau banesën për më shumë se një dekadë, zotrin. Kam përshtypjen njerëz se do e vazhdojmë këtë debat. Artion Albani, faleminderit shumë për kohën. Ju përshëndes. Blona, faleminderit. Ola, është momenti për çik publicitet. Do të shkojmë jap si publicitet. Kemi të nevojshme. Kemi shumë. Duhet të ketë pak. Ky Joni duhet të jetë fizik. Royal, royal. Do i themi vetëm pas pak të flasim pak për zgjedhjen e kreut të komunitetit musliman shqiptar. Sherr në oborrin e KVSH-s. Nuk na ndajnë, jemi raca.